Gazilzi do të gjeneroj për Shqipërinë rrëth 157 milion euro shtes në prodhimin e brend shumë bruto dhe prite të kryohen me satarisht 2.900 vende pune në vit. Ndërtimi këti Gazilzi do të pasohet edhe me ngritjen e bizneseve të reja për shihen direkt edhe me këtë projekt. Krimi i bizneseve do të bëjt mundur hapjen e mira vendeve pune, punë, njëndër përfitimet e tjera do të jetë edhe zbutja e problemit e energjisë në vend, si pas përfajsuesve të Trans Adriatic Pipeline. Ky projekt përfajson një mundësit madhe për Shqipërin për investimet e huaja, Rritin e punësimit apo zhvillimi rural të vendit, pasi disa nga seksionet e gasielësit do të ndërtohen në zonat të larkëta të vendit dhe si rezultat do të ndërtohen edhe rrugët të cilat të qojnë në këto zona. Nga investimi trans transadriatik pipeline, Shqipëria parashikohet të përfitoj një vler nga 800 milion euro në 1 miliard euro. Nga këj projekt, Shqipëria do të bëhet pjese e një rjeti ndërkomputar në transportimin e gazit. Aktualisht Shqipëria ka një prodhim minimal të gazit naturor, redh 4 dheri në 5 milion metrë kubë. Me këtë projekt do të përfitohet gaz për industrin me kostot ullët, duke u këthyrë në pik nye për furnizimin në rajon. Tubacioni Transadriatik pa plajnë do t'jap gazin e Azerbajxanit për Italin për mes Turqis, Greqis dhe Shqipris, kostoja totale e projektit është rreth 2.2 bilion dolar. Burimi kryesori projektit është gazi që do të prodhohet në kuadrë të fazës e 2 në Shah Deniz, si pas parashikimeve, prodhimi në fazën e dytë do të filloj në vitin 2016, dhe tubacioni do të ndërtohet brenda 3 viteve. Nga silë si Transadriatik një investim prej 20 miliard dolar, kalon për mes Shqipris për të përfunduar në Italië. Projekti ka një kapacitet transportuës të gazit nga 10 miliardë metër kub gaz në vit në 20 miliardë metër kub dhe do të ndurtohet me fleksibilitet në transportim. Përfitimi kryesori i Trans Adriatic Pipeline për Europën është diversifikimi i furnizimit me gaz.